në qiell në Krishtin. Jeni duke u shoqëruar me valët e Radio Marisë së Kosovës, një zë i krishterë në shtëpinë tënde. Liturgjia e orëve. Mirëmëngjesit të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e premte dhe jemi në javën e 34 gjatë vitit liturgjik. Psalmet I marrim nga java e 2 e psalterit. O hymë eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh, lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, ndriçimi I qiellit dhe autori I dritës, ti që rruzullin me krah atror të mbajtur e sjell me dorë shkëlqyese. Tashmë agimi I mbulon yjet, vorbull të kuqe duke ngritur, e duke njomur tokën me vezë të ri të avuj. Tash hija natës daret e braktis mjegulla rruzullin. Figura Krishtit ndriçim plote, ngjall dritën e përgjumur. Ti, o Zot, je dita e ditëve, ndriçimi I dritës ti vet je, një me pushtet për të gjitha, në një me pushtet rinia. Ty tash shëlbues të lutemi, dhe ty në gjojnë të përulemi, atin me shpirtin shenjtë, lavdërojmë me të gjitha zërat. Amen. Antifona e parë. Zemrën e thërmuar e të penduar mos se përboz o Zot. Psalmi 51. Ki mëshirë për mua o Zot. Ki mëshirë për mua o Hy sipas mëshirës sate. Pash mirësinë tënde shlyje mëkatin tim. Më laj krejtësisht prej mëkatit tim e më pastro prej fajit tim, sepse e pranoj pa udhësinë time, mëkatin tim për herë kam parasysh. Ty, vetëm ty të kam rënë në faj, dhe kam bërë ç'është keq para teje. Prandaj je I drejtë sa do të më ndëshkosh, dhe I panshëm në dënimin tënd. Ja mëkatar unë leva, madje në mëkate nëna ime më ngjizi, por ti që e do qiltrinë e zemrës, mi mëso thellësitë e dijes së shpirtit. Më stërpik me hisop e do të bëhem I pastër. Më laj e do të bëhem më I bardhë se bora. Bëj ta ndjej zërin e haresë të gëzimit dhe do të gëzohen eshtrat e thërmuara. Largoje shikimin tënd prej mëkateve të mia e resitit të gjitha fajet e mia. Krijoje në mua, o Hy, zemrën e pastër, për të ri në mua një shpirt të qëndrueshëm. Mos më flak larg fytyrës sate. Mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Ma kthe gëzimin e shpëtimit tënd dhe më forco me shpirt të gatshëm. E unë do t'u amësoj mëkatarve udhën e shëlbimit, e fajtorët do të kthehen tek ti. Ma fal gjakun e derdhur o Hy, hyi I shëlbimit tim, dhe gjuha ime do ta shpall shetrin tënde. Zhdrivilloj o Zot buzët e mia, dhe goja ime do ta shpall lavdin tënde, sepse ti nuk kënaqesh në fli, e nëse të kushtoj fli, shkrumbimi s'të pëlqejnë. Flia e vërtet për Hyin, shpirti I penduar. Ti o Hy nuk e përbuz zemrën e penduar të thërmuar. Pash mirësinë tënde o Zot bëj mirë Sionit, dreqi përsëri muret e Jerusalemit. Atëherë do t'i pranosh flitë e drejtësisë, flitë e shkrumbimit e të gjitha kushtet. Atëherë do të mund të kushtohen më zetër mbi lterin tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Zemrën e thërmuar e të penduar, mos e përbuz o Zot. Antifona 2. Në zemrimin tënd o Zot mos e haro mëshirën tënde. Kënga Habakukut kapitulli 3.
hyi shfaq për gjyq. Dëgjova o Zot thuhet për ty, Të merë o Zot më shtjen vepra jote. përsërite në ditët tona, Në ditët tona qite në pa. kur të zemrohesh, Mos haro i mëshirshëm të jesh. prej temani do të vi hyi, Shenjti prej malit paran. madhëria ti e mbulon qiellin. Plot është toka me lavdinë e ti. Shkëlqimi i tij është por si drita, qesin rreze duart e tia. Aty fshihet fuqia e ti. Dole popullin tënd të shpëtosh. Ta shpëtosh të shuguruarin tënd. Kuajve të tu në përdet u hape udhen. Në përbal të ujrave të mëdha. Dëgjova e mu dridh zemra. Në atë zë më dridhen buzët. Kalpsira në ishtra më përshkohet. Për nën mua më dridhen këmbët. Do të pushoj kur dita zez. Ti vi popullit që më pushton. Fiku më nuk do të lulsoj, fryt në ardhi më nuk do të ketë. Nuk do të jap fruta u liri. Nuk do të japin ushimarat, zbrazë do të mbes vatha pa dhen. Në katua gjedhi nuk do të pëllas. Kurse unë do të gëzoj në të nëzon. Do të gëzoj në hyin shëlbuesin tim. Zoti hy është forca ime, do të mi bëj këmbët si të kaprollit. E do të më qoj në malet e larta. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës amen. Në zemrimin tënd o Zot, mos e harro mëshirën tënde. Antifona 3. Lavdëroj Jerusalem Zotin, madhëroje o Sion hyin tënd. Psalmi 147. Jerusalemi i përtrir. Lavdëroje Jerusalem Zotin, madhëroje o Sion hyin tënd. Sepse i forcoj shullat e dyrëve të tua, i bekoj bitë tu në ty. Ai u asiguron kufive të tu paqen, ai të ushqen me palcën e grurit, ai e dërgon fjalën e vetë mbi tokë, lajmi i tij vrapon me shpejtësi. E hedh borën por si lesh, e derdh brymën por si hi, e lëshon breshin por si kafshat, e kush mund të qëndroj para të ftohtit të tij? E dërgon fjalën e vetë e ato shkrihen, e çon erën e vetë ujrat rrjedhin. Ai ja zbulon fjalën e vetë Jakobit, drejtësitë e gjyqjet e veta Izraelit. Nuk bëri kështu me asnjë kom tjetër, asnjërit nuk ja zbuloi vendimet e veta. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. lavdëroje Jeruzalem Zotin, madhëroje o Sion hyin tënd. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Efesianëve kapitulli 2 rreshta 13 deri 16. Tani në Jezu Krishtin, ju që ishit larg erdhët ngjatë në sajet e gjakut të Krishtit. Për një mend ai është paqja jonë, ai që prej dy popujve bëri një, e përmbysi murin ndarës, domethënë armiqësinë në trupin e vet. Ai e shfuqizoi ligjin e urdhërimeve me të gjitha rregulloret, me qëllim që prej dyve, paganëve e hebrejve, të trajtonte në vetvete një njeri të ri, e duke vendosur paqen, të dy t'i pajtonte në një trup me hyin, me anë të kryqit, duke e asgjësuar në vetvete armiqësinë. Përgjigja e shkurtër. Do ta thëras të tejet lartin, prej ti më vjen çdo e mirë. Do ta thëras të tejet lartin, prej ti më vjen çdo e mirë. Do ta dërgoj nga qielli shpëtimin e tij. Asgjë nuk më mungon. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Do ta thëras të tejet lartin, prej ti më vjen çdo e mirë. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Në sajet të zemrës së tij të dashur, hyi ynë na vizitoi sikurse dielli prej qiellit. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet.
Ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë se do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shitri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profeti të Tetë Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden e errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Në saje të zemrës së tij të dashur, hyj na vizitoj sikurse dielli prej qiellit. Lutjet e besimtarve. Ta adhurojmë Krishtin, i cili flijoi vetveten që të na pastrojë ndërgjegjen ton prej veprave të vdekura. Ti drejtohemi me përvojtëri. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jon. O Zot, në fillim të kësaj dite, që na adhuroj mirësia jote, bëj të jetojmë sipas jetës së re që na dhe në pagzim. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jote. Ti krijove gjithçka dhe ti mban gjithësinë me provanin tënde. Bëj ta zbulojmë pranin tënde në krijesat e tua. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jon. Me gjakun tënd ti ke bërë beslidhen e re dhe të amshuar. Na ndihmo të plotësojmë çka urdhëron dhe kështu të qëndrojmë besnik beslidhjes sate. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jon. Ndërsa ishe varur në kryq, prej krarorit tënd rodhi bashkë me ujë edhe gjak. Në këtë lumë shëlbimprurës, laj mëkatet tona dhe gëzoje qytetin e hyjit. O Zot, në vullnetin tënd është paqja jon. Aty ynë që je në qiell, u shenjë troftë e mryt, art mbretëria jote u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy, ti që me përvojtrimin e birit të në ngrite botën që ra poshtë, jepu besimtarve të tu gëzimin e shejt dhe pas i lërove për robrisë mëkatit, bëhet të shijojnë gëzimet e mshuara në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.